Zonja dhe zotrin, për shëndetje, jemi në këtë hapësirë informative të orës 18 këtu në Ora News, në fakt për të folur për një temë që është mjaft aktuale. Do të flasim ditën e sot me kryetarin e forumit rinor të Partisë Demokratike në një komunikim në lidhje të drejtë për drejtë me Skype me zotin Belind Kolliçi. Zoti Kolliçi, për shëndetje, falenderoj për këtë lidhje të drejtë për drejtë. Përshëndetje, Neda, faleminderit ju për mundësinë. Në fakt, zotë Kolliçi, do doja të nisja me largimin e shqiptarve dhe të rinjve. Në fakt, që fatkesisht tani mund na konfirmohen edhe në shifra dhe raporte. Konkretisht, Partia Demokratike ka vënë fokusin ditën e sotme tek raporti Gallup në lidhje me dyndjen e shqiptarve. Do doja të dija pak sipas arsyetimit tuaj se pse gjendemi ne në këtë lloj situate. Në fakt, raportet sa vinë dhe përkejsohen dhe të gjithë shifrat dhe të gjithë treguesit kanë qënë nga vitin vit, kanë qënë pejorative dhe kanë qënë negativ për Shqiprin. Ka një problem shumë madhë me raportin e më të fundit Gallupit, që e rëndit Shqiprin të dytën në botë në Mosgaboj, përsa i përket përqindjes të lërguarve, të të rinve të lërguar që letemi janë ata më të mjarë si muarit dhe të edukuarit, pra që është një brain drain i kjetrurit nga vëndi, që është në masën 32%, dhe në arendit të 4 të në botë, me 79% të rinjve që duan të ikin, dhe 1/3 gjdo qytetari që largohet nga vëndi unë, është i ri. 60% e gjithë qytetarve të vëndi duan të ikin, dhe mes tyre janë 79% të rinjve që duan të largohet njëre mirë nga vëndi. Në arendit, pikërisht në vënde, që janë në konflikte fetare, në luftë civile, që vuajnë nga uria dhe janë vëndet botës tretë. Pa diskutim që janë shifrat tronditse dhe alarmante, por që janë paralajmruar dhe është thënë dhe stërthënë në këto, paktën në 5-6 vitet e fundit, që fenomeni i largimit të rinjve po e qonë Shqiprin fakt dhe të ardhën e vëndit tonë në umnerë, por mbi të gjitha, po në largohen më të mirët. Dhe nuk është bërë asgjë në këto vite për të marrë masa nga qeveria, dhe shohim që shifrat sa vinë dhe thellohen. Ne sot për fat keq, bazuar po në këtë raport, jemi të parët përsa i përket numrit azil kërkuesve në Ballkanin Perëndimor, duke marrë të 5 vendet e tjera të Ballkanit Perëndimor së bashku. Pra Shqipëria qëndron e para, dhe në pas, po të mbledhësh Bosnjën, Serbinë, Maqedoninë e Veriut, Malin e Zi, të gjithë së bashku nuk bëjnë numrin që kanë shqiptarët përsa i përket numrit azil kërkuesve. Ka një shpjegim logjik, ka një shpjegim racional, dhe pa diskutim shpjegimi vjen me faktin që sot kushtet e papunësia, fenomeni papunësis, pagat e ulta, pasiguria dhe korrupsioni masiv, janë arsyet kryesore se pse të rinjt kanë vendosur dhe qytetarët shqiptar kanë vendosur të largohen nga Shqipëria. Këto 4 komponente dhe këto 4 fenomene pa diskutim janë të cituara dhe në raportin e Gallup International për vitin 2019 dhe kam frikën se raporti i vitit arshëm do tjetë edhe më i keq. Zotë Kolliçi, në fakt, duke qënë se ju jeni kryetari forumit rinor të Partisë Demokratike, ju keni komunikim të vazhdueshëm me të rinjtë shqiptar, do doja të dija pak se sa promovohen, sa të kënaqur janë ato nga promovimi që i bëhet nga ana e qeverisë shqiptare, ndërko edhe dëshirat, pra, sa e vështirë është për ta kapërcyer këtë lloj situate? Shikoj, Neda, ka një problem shumë madh edhe përsa i përket mungesës besimit ke politika në tërsi nga të rinjt, edhe perceptimit që të rinjt kanë për politikën sot që duhet i qëndrojnë largë. Por thirrja që ne i bëjmë për herë të rinjve është pa diskutim që ne jemi një vend i vogël, duam jemi të ndikuar nga politikat e qeverisë, dhe në mënyrë pa diskutueshme të rinjt duhet të kuptojnë vlerën e tyre, asetin që ata kanë, pikërisht moshën dhe edukimin e tyre, dhe faktin që sot në vëndin tonë po largohen më shumë se kur infermierët, ingjinierët, ekspertët e IT-së, dhe janë pikërisht shtresa e mesme e lartë, edhe ata që kanë të ardhurat mesme e larta, që po ikin nga vëndi. Dhe nëse nuk e kuptojnë rëndësinë që ata kanë, dhe nëse nuk e kuptojnë që është e detyruar politika e çdo krau, ti bindet çdo të riu, dhe të shërbej dhe të punoj për të rinjt, atëherë këtu ka një problem shumë të madh. Kjo është pikërisht ajo që ne diskutojmë ke Partia Demokratike, dhe pa diskutim, hapësirat që jepen të rinjve në Partinë Demokratike janë më të mëdha se në çdo forcë tjetër politike. Duke nisur edhe me procesin partiak që ne jemi të brendshëm për momentin, ku po seleksionohen kandidaturat për përfaqësues pushtetit lokal dhe vendor në zgjedhjet e ardhshme, por mbi të gjitha për sistemin e meritokracisë në Partinë Demokratike, që me gjithë dritjet e tij dhe me gjithë problematikat e brendshme, është më i miri në të gjithë forcat politike në vend. Pa diskutim që ne,
jemi një forcë politike që kemi të sankcionuar dhe në statutin ton tashmë përfaqësimin e të rinjve, ka patur një hop cilësor në dy vitet e fundit përfaqësimi të rinjve në të gjithë organet vendimtarëse të partisë sonë, por mbi të gjitha me shumë kënaqësi ja u them që jemi e vetmja forcë politike që në fakt kemi një program specifik për rinin. Në bashkëpunim me Fondacionin Gjerman Konrad Adenauer dhe Fondacionin Britanik Westminster Foundation for Democracy dhe me të rinj ekselent që janë pjesë e forumit ton rinor, që janë shkolluar në Perëndim, por jo vetëm, që janë shkolluar edhe në Shqipëri, ne kemi tashmë një program të detajuar për sa i përket rinis, për sa i përket arsimit, dhe kemi premtime konkrete për sa i përket ligjit arsimit lartë, dyfishimit buxhetit të shtetit për arsimin nga 36 në 72 milionë euro brenda vitit parë që ne do të vim qeveri, anullimin e menjëhershëm të ligjit arsimit lartë ditën e parë që Partia Demokratike do të jetë në kryet qeverisë, pagimin e 10.000 stazheve të punës, për çdo vit 10.000 studentët më ekselent do të kenë stazh të paguar pune për t'i integruar kështu në tregun e punës dhe për t'ja facilituar më pas gjetjen e një vendi pune në momentin që ato diplomohen. Pa diskutimin që në qeverisjen e Partisë Demokratike do të flitet, nuk do të flitet më për brain drain, por do të flitet për brain gain, për programe që stimulojnë dhe incentivojnë thithjen e trurit në vend. Siç kanë qenë dikur gjatë qeverisjes Partisë Demokratike, programe që pa diskutim për të rinjë ekselent që diplomohen jashtë, që na kanë bërë krenarë për shumë gjatë periudës pandemisë, që kemi parë mjaftë të rinjë në vënde nga më të ndryshme të botës, që janë profesorë të nderuar, shkencëtarë, researchers, ekonomistë, financierë, inxhinierë IT-e, të kthehen në vënd, duke u stimuluar nga qeveria. Por fatkesisht, fokusin në këto 7 vite nuk ka qenë fare këtë rinjë. Modeli që ju keni parë të promovohet, sidomos në politikë, por mbi gjitha në qeveri, nga Partia Socialiste, në kryet bashkive, në krye të administratës publike dhe ka guxuar Partia Socialiste tifuzë në parlament, ka futur kriminal, ka futur njerëz me precedent kriminal dhe në vend që të futeshin të rinj, ta lëtuar. Ka thënë edhe kryetari opozitës ditën e sotme në lidhje me rekordet kriminale që ka promovuar kryeministri. Po, është çështje filozofie. Ndaj duhet ndalim kjo pjesë. Është çështje filozofie politike. Në momentin që ti e privon një të ri talentuar, e privon një të ri që ka një ide inovatore, që ka një startup, nuk jep asnjë incentiv, ju nuk dëgjoni sot më në Shqipëri të flitet për asnjë startup, për asnjë innovation hub, për asnjë laborator ku prodhojnë ide, për asnjë think tank për të rinjt. Nuk dëgjoni asnjë program të qeverisë për të mbështetur të rinjt, për të mbështetur iniciativa të reja. Pra mendoni që këto hapësira, nëse do të krijohen, do e ndryshonin tërësisht edhe situatën në vendin tonë? Pa diskutim, dhe dëmi që është bërë, pa diskutim, është një dëm shumë i madh dhe mbi të gjitha është bërë një dëm për sa i përket edhe humbjes shpresës këtë rinjt. Kështu që e vetmja mënyrë në gjykimin tim për të dalë nga kjo krizë është dhënia e zgjidhjeve konkrete dhe të pasur të një alternative konkrete që targeton të gjitha këto fenomene që ne po diskutojmë, sepse nuk duhet mjaftohemi si parti opozitare, si forca më e madhe opozitare, nuk duhet mjaftohemi vetëm me denoncimin e fenomenit dhe me tregimin e fenomenit dhe të themi që pa diskutim këto probleme janë madhore dhe i faktojnë të gjitha raportet ndërkombëtare. Duhet të citoj raportin e vitit kaluar të World Economic Forum, e rendit Shqipërinë të dytën në botë si vendin më të keq për sa i përket krijimit të kushteve të punës për të rinjt. Pra këto janë të gjitha të vërteta, por nga ana tjetër ne kemi detyrë të rinjt e Partisë Demokratike pa diskutim, dhe vetë Partia Demokratike që për fat të mirë drejtohet nga një njeri, sepse edhe vetë kryetari i partisë është në një moshë të re, relativisht shumë të re, ne t'japim zgjidhje konkrete. Dhe e gjitha fillon si një zinxhir, lidhet me edukimin, lidhet me sistemin e arsimit, lidhet me edukimin në fakt që në parashkollor, në fillore, në shkollë të mesme, e më pas në arsimin e lartë, për të kaluar këtë tregu i punës të incentivat për të rinjt, për uljen e taksave, për ato kompani që punësojnë të rinj, që marrin të rinj në moshën 30 vjeç, për rikthimin e taksës shesh, çlirimin e ekonomisë nga monopolet, nga oligarkët, krijimin e vendeve të reja të punës. Sot për fat keq nuk flasim më për investimet tuaja. S'kemi asnjë investim tuaj në vend. Pra e gjithë kjo klim na ka sjell sot në pikën që ne renditemi në vende si Tadzhikistani, Turkmenistani, Siria, që janë vende në konflikte fetare, në luftë civile prej vitesh, edhe vende që vuajnë nga uria dhe që për fat keq realiteti i jon është shumë i ngjashëm me këto vende. Kështu që është për të ardhur keq që shifrat e këtij raporti nuk gëzojnë pa diskutim askënd, sepse pavarësisht se jemi forcë opozitare, pa diskutim kjo është një këmbanë alarmi për çdo qytetar shqiptar, por mbi gjitha për çdo të ri
që do të qëndrojnë në Shqipëri, por pa diskutim duhet të jemi koshient për rrezikun që i kanoset vendit në të ardhmen. Duke marrë këtu parasysh dhe raportin e OKB-s që parashikon që aktualisht vendi ynë në Mosgaboj ka moshë mesatare 34.7 vjeç, moshën e mesme në vend dhe parashikohet që në dekadat që vijnë 2050-ën ne të shkojmë drejt moshës 50 vjeç si moshë mesatare. Dhe këto janë shifra tronditëse dhe alarmante për çdo shqiptar, por mbi gjitha për ne të rinjt që kemi vendosur të jetojmë në Shqipëri. Kështu që për të rikthyer në normalitet, për të mbajtur të rinjt në vend, pa diskutim do duhet që tema e rinisë të jetë në fokusin kryesor të agjendës politike ditore dhe të jetë shqetësim kryesor. Ju me të drejtë, shpeshherë edhe kur diskutojmë në studio të ndryshme, problematikat e të rinjve janë nga më të fundit dhe ka shumë pak interes, por problemi i madh është që sot që ne flasim në 2020-ën, ne jemi vendi i parë në Ballkan, në Ballkanin Perëndimor, në Europë për sa i përket numrit azil kërkuesve dhe të rinj po ikin, të vetmen shpresë shohin largimin nga Shqipëria dhe vajtin azil politik. Dhe ky është një problem shumë i madh që po i bëhet Shqipërisë aktualisht që ne flasim dhe për dekadat që vijnë. Sepse nëse nuk do të kemi këtu më të mirët, nëse nuk do të kemi këtu ata mjekërinj, infermierët, inxhinierët, mësuesët, inovatorët, biznesmen të rinj talentuar, kush do ta çojë përpara Shqipërinë? Kush do ta çojë përpara këtë vend? Kështu që është një moment reflektimi, duhet shërbesë një moment reflektimi për çdo të ri pa diskutim për gjithë klasën politike, pa diskutim, ne kemi marrë përgjegjësitë tona, Partia Demokratike e rithem dhe një herë, është e vetmja forcë politike që ka një program që është i detajuar dhe i targetuar drejt të rinjve, që ka në fokus të zgjidhjen e problemit të papunësisë të rinjve, që jemi një në dy të rinj është i papunë sot, edhe në bazë të një ankete më të fundit para një jave në Mosgaboj, të CRCA-s, keni parë të dhëna tronditëse, ku 92% e të rinjve deklarojnë se nuk kanë marrë asnjë mbështetje në kohën e pandemisë nga qeveria. 51% e të rinjve deklarojnë se nuk janë në marrëdhënie pune dhe as në marrëdhënie universitare, as në nuk ndjekin asnjë kolegj profesional, le të themi, asnjë kurs profesional dhe 50% e të rinjve që janë anketuar në të gjithë vendin kanë deklaruar që gjatë periudhës së pandemisë ata vetë ose një familjar i tyre ka humbur vendin e punës, duke përkeqësuar kështu dhe kushtet ekonomike, familjare etj. Kështu që duke qenë se këto raporte janë tronditëse, me të vërtetë tronditëse, mendoj që momenti ka ardhur që rinia të jetë në kryet e agjendës ditore të çdo force politike, të çdo qytetari që ka vendosur që jetën ta ndërtojë në Shqipëri, por mbi gjitha të atyre politikanëve që do të marrin në dorë frenat e vendit në pak muaj që vijnë. Në mënyrë të padiskutueshme, kjo qeveri ka dështuar në punën e saj me të rinjt, në mënyrë të padiskutueshme kemi një ministri të arsimit dhe të rinisë që është më dështuara në gjithë periudhën e pluralizmit, por nëse doni mund ta krahasojmë edhe për më përpara, pa diskutim ka një person mediokër në drejtim të Ministrisë Arsimit dhe të Rinisë, sikundër është ministra aktuale Besa Shaini. Në fakt, zotë këtë që për të kaluar më pas të kjo pjesa e arsimit edhe për të folur disi edhe për nisi në sezonit shkollori cili është mjaft afër, do doja të dija pak në lidhje me emrat kandidat për deputet që ditën e nesërme, pra nga 3500 emra kandidat do dalin 1000 emrat e parë. Do doja të dija pak a ka patur kandidatura të reja nga në këture të rinjve? Kjo është, atër, publikimi i listës së kandidatëve potencial për përfaqësim lokal dhe për përfaqësimin në pushtetin qendror të Partisë Demokratike, pa diskutim është një ekskluzivitet i komisionit të seleksionimit të kandidaturave pranë Partisë Demokratike, që kanë përbërje ti personat nderuar si profesor Genc Rulli, Mark Marku, Enriketa Papa, president Bujar Nishani dhe profesor Besnik Mustafaj, kështu që kam përshtypjen për pak ditë lista do të jetë publike. Nga kontaktet e mia, nga puna ime në terren dhe si i deleguar i Partisë Demokratike edhe për qarkun e Lezhës, por dhe me forumin në të gjithë Shqipërinë, pa diskutim që ka risi, pa diskutim që ka një numër shumë të lartë të rinjsh që janë propozuar për të marrë këto funksione publike dhe për të qenë kandidat zyrtar të Partisë Demokratike në zgjedhjet e ardhshme dhe ka një interes të shtuar të rinjve për të qenë pjesë e strukturave të Partisë Demokratike nga jugu në veri. Për këtë ja u jap garanci personale,
kam kontakte edhe me gjithë të rinjtë e forumit, jemi në kontakt gjatë gjithë ditëve, edhe pse ka qenë periudhë pushimesh, edhe pse është muaj gusht, kemi qenë kontakt me të rinjtë në gjithë vendin dhe sigurisht ka një interes shumë të lartë. Sepse zgjedhjet e ardhshme shihen si një shkëputje përfundimtare nga periudha e tranzicionit, por mbi gjitha nga një qeveri e korruptuar kryekput dhe nga një qeveri që ka abuzuar më shumëti me të rinjtë në këto 7 vite. Po flasim për 7 vite që qeveria ka patur zero incentiva, zero mbështetje, zero vëmendje ndaj të rinjve. Dhe ky është një problem shumë i madh. Më vjen shumë mirë që në qytete të ndryshme, has edhe me ndërgjegjësimin e të rinjve, që e kanë kuptuar rolin e tyre vendimtar për sa i përket edhe politikë bërjes dhe kanë kuptuar potencialin e tyre të madh, sepse indiferenca pa diskutim çon ujë në rrogozin e qeverisë dhe është shumë problem. Kështu që në momentin që ne flasim, kemi të rinj, profesionistë të rinj, biznesmen që janë moshë e re, që kanë biznese të tyre private, inovatorë që janë afruar pranë Partisë Demokratike dhe jam i bindur që në ditët e vijim ju do të njiheni edhe me emra që do të jenë risi edhe për vetë sferën politike në vend, por mbi gjitha për vetë Partinë Demokratike. Ne kemi asetet pa numërta, përsa i përket burimeve njerëzore, dhe pa diskutim i gjithë, të paktën edhe ne si forum rinor, i gjithë fokusi ju dhe i gjithë sinergjia jonë, e gjithë vëmendja jonë është e fokusuar këtë targetimi i problemeve që kanë të rinjtë dhe mbi gjitha dhënja e zgjidhjeve. Zgjidhjeve alternative, konkrete, duke pasur një program konkret, duke patur zgjidhje të prekshme, reale. Në fakt, zoti Kliqi, do doja të dija pak edhe në lidhje me nisjen e sezonit të ri shkollor, ashtu siç edhe e tham pak më parë, si shihni ju këtë plan nga ana e Ministrisë së Arsimit për nisjen e vitit të ri shkollor, gjithmonë duke u referuar edhe shifrave të infektuarve? Shoh një organizim të organizuar, në fakt, ne sot në Mosgaboj kemi prekur shifrën rekord, mbi 170 të prekur nga COVID gjatë gjithë periudhës së pandemisë, dhe ka dalë një plan i detajuar masash nga ana e qeverisë për nisjen e vitit të ri shkollor, i cili është tërësisht kaotik në gjykimin tim. Dua të ndalem vetëm ke fenomeni, le të themi, i bërjes mësimit me dy turne. Po ju jap një rast konkret. Ju e dini që shkolla e mesme Sami Frashëri është shëmbur për shkak edhe dëmtimeve gjatë tërmetit. Të mos i futemi aferës korruptive që u shëm pasi u rinovua, një vit pasi u rinovua, nga bashkia Tiranë, që ishe tërësisht një aferë korruptive e kryetarit bashkisë, por të ndalemi ke fakti që, okej, u mor një vendim për të shëmbur, sepse nuk garantoje jeta dhe siguria e nxënësve. Ata aktualisht janë pushim, por në mbyllit vitit akademik, e mbyllën vitin shkollor, tek shkolla e mesme Çajupi, duke u bërë me dy turne. Nuk kemi një plan mase, si ky rast, janë në 10 raste në gjithë Shqipërinë, sidomos në zonat e prekura nga tërmeti. Nuk ka asnjë plan të detajuar masash se si do të vijohet me këto qindra mijëra nxënës, se si do të procedohet mësimi. Nuk ka asnjë plan masash për rehabilitimin, po le të themi sistemimin e këtyre nxënësve nëpër klasa, sepse ka dalë një rregullore që thotë që nxënësit duhet të rinë nga një nxënës në bank dhe minimalisht duhet të kenë distancë 1.5 metër nga banka në bank, po ne e dimë që klasat tona dhe kushtet tona shkollore janë në gjendje që mund të përballojnë klasa me 40 nxënës, por atëherë i bie që këto klasa të ndahen në 2, në 3 dhe nuk kemi asnjë mas për sa i përket rritjes së numrit të mësuesve. Gjë që Kosova e ka bërë për shembull, ka marrë masat për të patur, për të kontraktuar 1000 mësues më shumë për vitin e ri akademik. Në Shqipëri nuk ka ndodhur kjo. Për post kërkesave që kërkohet prindërve që të kontrollojnë shëndetin e fëmijëve, të masin temperaturën para se nisin në shkollë të tjera. Çfarë do të ishte zgjidhja më e mirë? Pa diskutim që jemi dakord, por nga ana tjetër unë do të isha promotor i idesë që në mënyrë të